Quhet Shefki Kordalli, 97 vjeç. Ai është personi më i vjetër i qytetit të Bilishtit, por kjo nuk është e vetmja veçanti e tij, pasi Shefkiu nuk është nga ata të moshuarit që kanë zënë krevatin për shkak të problemeve as sëmundjeve. Prej momentit që ka dalë në pension, që 35 vjet më parë, 97 vjeçari ecën nga 5 kilometra në ditë, një ritual që vijon rregullisht dhe i jep jetë e shëndet. Shefkiun e takuam teksa doli nga banesa e tij, gati për të nisur ecjen e përditshme. Ai na tregon arsyen se pse ka zgjedhur të bëjë këtë lloj lëvizje, madje duke bërë apel edhe për të rinjtë që të merren me sport, pasi në këtë mënyrë do të jenë më të shëndetshëm. Unë ecë deri më 5 kilometra rrugë. Një 35 vjet që vazhdoj këtë. E bëj këtë ecë se kjo më mbajë mua. Kjo më jep forcën e trupit tem. Se në rrasë që po në nëndra, bërkojmë fare. Shefki Kordalli ka qenë valtar. Ai ka marrë pjesë në festivalet të ndryshme brenda dhe jashtë vendit, duke e përfaqësuar qytetin e tij. Është ky profesion që ka përbërë edhe motivin më të bukur të jetës. Si shim me i fortë, ka qenë kënga dhe valvja. Kam lojtur me vitet e tëra. Dhe akoma e sot kur i digjoj edhe i shikoj dhe mi ipën emocionet. 97 vjeçarin e njohin pothuajse të gjithë në qytetin e Bilishtit, duke e përshëndetur çdo ditë kur ai bën ecje nëpër rrugë. Është një rrymë i vjetër në qytetin tonë. Ka dhe shpirtin e punës, si thua, akoma do të ndihmoj, do të lëvizë, do të ashtu, ti je i dobishëm akoma sot. Ndahemi nga Shefki Kordalli duke i uruar shëndet e jetë të gjatë. I moshuari ka vijuar sërish të ritualin e tij të përditshëm, si për të na treguar se marrja me sport dhe ecja në natyrë është një nga zgjedhjet më të mira që njeriu mund të bëjë për një jetë më të shëndetshme.